Faleminderit Niki, ne do të na duhet të shkojmë në transmetim të drejtë për drejtë tani me Ministrinë e Punëve të Jashtme, sepse Ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme Ditmir Bushati ka pritur në ambientet e kësaj ministrie, Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Evropiane si dhe Ministri i Emigracionit dhe Azilit të Dukatit të Madh të Luksemburgut, dhe tani pas takimit që kanë zhvilluar bashk kanë këtë konferencë të përbashkët për shtypje. Ndjekim. Ministrave të Punëve të Jashtme të Bashkimit Evropian, me cilin unë kam pasur mundësi takohem disa herë, të bisedoj, të mësoj nga eksperienca juaj, dhe sot realisht jam shumë i lumtur që ju e mbajtet fjalën dhe vizitoni Tiranën dhe do të keni takime me drejtuesit më të lartë të shtetit dhe institucioneve të Shqipërisë. Gjatë kësaj vizite dhe gjatë takimit ne patëm mundësi për të marrë në shërtim raportin e marrëdhënieve dypalqe ndërmjet Shqipërisë dhe Luksemburgut, dhe për të përcaktuar edhe disa prej hapave që ne dëshirojmë të ndërmarrim në këtë drejtim. Shqipëria është mirënjohëse Luksemburgut për mbështetjen që i ka dhënë në procesin e integrimit evropian, qoftë në fitimin e statusit të vendit kandidat, ashtu edhe në procesin e vështirë të reformave, kryesisht reformës në drejtësi dhe reformave që kanë lidhje me sundimin e së drejtës, që do të na mundsojnë, shpresojmë, në një periudhë shumë të shkurtër, në një vendimarrje nga ana e Bashkimit Evropian për fillimin e bisedimeve për antarësim. Gjithashtu, Shqipëria dhe Luksemburgu janë dy vende anëtare të NATO-s, kanë një ndërveprim në këtë organizatë të rëndësishme dhe shkëmbejnë pikpamje, nuk diskutohet dhe qëndrime edhe për sa i përket situatës dhe mjedisit të sigurisë në rajon. Në planin dypalësh, kemi rënë dakord që të ecim përpara me përfundimin e marrëveshjes për evitimin e taksimit të dyfisht, duke qenë se e konsiderojmë si një mekanizëm të rëndësishëm që do të hapë rrugën për investimet mëtejshme edhe në Shqipëri, por edhe për zhvillim të mëtejshëm të marrëdhënieve në fushën e ekonomisë. Gjithashtu, pata mundësi që të njoh ministrin Aselborn, mikun Zhan, me zhvillimet më të fundit në Shqipëri, aq më tepër që kemi vetëm pak ditë nga fillimi i punës së parlamentit të ri, me projektet kryesore të qeverisë shqiptare në këtë drejtim, mbi ambicien tonë politike dhe mbi situatën dhe zhvillimit e fundit në rajon, duke ritheksuar edhe një herë tjetër rolin që Shqipëria do të vijojë të luajë për sa i përket stabilitetit rajonal dhe bashkëpunimit, por edhe në kontributin që ne do të japim për disa prej proceseve të filluara në nënsuazën e Ballkanit Perëndimor, proceset bashkëpunimit rajonal, të cilat ne i shohim si kyçe për të intensifikuar më tej procesin e integrimit evropian të Ballkanit Perëndimor, të vendet të Ballkanit Perëndimor në hapësirën e Bashkimit Evropian. Pata kënaqësinë gjithashtu të dëgjoja edhe pikpamjet dhe analizën e kthjellët ministrit Aselborn për sa i përket zhvillimeve të ndryshme në BE. Ditët e fundit, siç dihet, këto zhvillime janë intensifikuar në vendet ndryshme të Bashkimit Evropian, që një mënyrë një tjetër kanë pasoja edhe për dinamikën e vetë Bashkimit Evropian në raport me vende tjera, sikundër të diskutojmë edhe çështjet cilat janë sot për sot çështjet të interesit evropian, siç janë çështjet e sigurisë, çështjet e migracionit dhe azil kërkimit, çështjet që kanë bëjnë me luftën e përbashkët kundër terrorizmit, ku besoj bashkëpunimi mes dy vendeve tona është mjaft i mirë. Duke falendëruar edhe një tjetër median për pjesëmarrjen,
më lejoni që t'i jap fjalën mikut dhe ministrit të Luksemburgut, Luksemburgut. So I will not speak Luxembourgish. Nuk do të flas në gjuhën luksemburgeze, sepse besoj që përkthimi do të jetë i vështirë, por do të mundohem që të jem sa më qartë të jetë mundur në shqip përmes anglishtes. Zoti Ditmir, së pari është kënaqësi që kthehem sërish në Shqipëri, nuk është hera e parë që vi në Shqipëri, siç e përmendët dhe ju, por është hera e parë që ju vazhdoni të jeni detyrë dhe unë vazhdoj të jeni detyrë. Mendoj që herën e parë kam ardhur në 2004 ose në 2005, nuk mos gabohem. Pra ka qenë një rrugë e gjatë, por mendojmë se jemi në rrugën e drejtë. Le të fillojmë me Evropën. Asgjë nuk është e lehtë në Evropë. Jo vetëm në Evropë, por në Bashkimin Evropian ne kemi pasur mundësinë të vazhdojmë të diskutojmë çdo ditë për këtë gjë, do të vazhdojmë që të gjejmë pikat përbashkëta në analizën tonë. Nuk mund të them asgjë për Spanjën, pra nëse unë them që nuk është absolutisht asnjë gjë e lehtë në Evropë, megjithatë është e rëndësishme që të japim fund të dhunës dhe duhet që të gjendet dialog ndërmjet Barcelonës dhe Madridit dhe është e rëndësishme që pikë së pari, sfidat janë spanjolle, duhet të zgjidhen brenda përbindjeve e vendit, por nga ana tjetër në nivelin e Bashkimit Evropian, nëse do të marrim një kërkesë, do të bëjmë pamundurën për të ndihmuar. Ne aktualisht nuk është se kemi asnjë lloj kompetence në Bashkimin Evropian për të ndërhyrë. Për sa i përket Brexitit, besoj se e dini që javën që shkoi ne kemi pasur një raund të ri bisedime, kemi nevojë për një pozicion të qartë të Mbretërisë Bashkuar. Mendoj që kemi nevojë për më për gatishmëri politike për të arritur një kuadër konkret në mënyrë që të çelen negociatat për nenin 15. Besoj se e dini që me 13 mars 2019 Mbretëria e Bashkuar nuk do të jetë më anëtare e Bashkimit Evropian. Pse? Sepse neni i përkatës i traktatit është shumë i qartë, sepse negociatat duhet të përmbyllen brenda 2 vitesh. Kështu që për 2 vite na duhet që të gjejmë një zgjidhje. Dhe jo vetëm kaq, mbi të gjitha është e rëndësishme që të gjejmë një zgjidhje, se ne kemi zgjedhje në maj ose në qershor 2019 në Bashkimin Evropian dhe do na duhet të dimë eksaktësisht se sa antar duhet të ketë Bashkimi Evropian në momentin që të bëjmë përgatitjen për zgjedhjet. Ne duhet që të përgatitemi për të ardhur me Mbretërinë e Bashkuar. Besoj që kjo gjë është e rëndësishme edhe për vendin tuaj, sepse marrëdhëniet ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Mbretërisë Bashkuar janë shumë të rëndësishme në aspektin ekonomik, social, por na duhet të gjejmë zgjidhje. Siç e dini, në Gjermani u mbajtën zgjedhjet. Gjermania do të vazhdojë që të mbetet një vend pro-evropian, nuk ka dyshim për këtë gjë. Por e dini që Partia Nacionaliste e Krahut të Djathtë me më tepër se sa 12% të votave të fituara është tashmë i përfaqësuar në parlament dhe besoj që do të ketë, le të themi, një lloj lufte ndërmjet koalicionit dhe opozitës për sa i përket lëvizjes së ekstremit të djathtë në Gjermani. Kështu që është rëndësishme që shikoj ajo çfarë ka ndodhur të dielën dhe mendoj që të gjithë demokratët do duhet të luftojnë kundër këtij fenomeni mbi të gjitha në Gjermani. Atëherë, pika e fundit lidhur me këtë çështje, unë mbaj mend shumë mirë Selanikun 2003, nuk kam qenë pranishëm, megjithatë mbaj mend që ne kemi bërë një premtim atëherë në Ballkanin Perëndimor që të pranohen Bashkimin Evropian qoftë se do të përmbuseshin kriteret e Kopenhagës dhe kjo është diçka të cilën ne e mbajmë dhe përsëritim gjatë gjithë kohës. Vizita ime e parë ka qenë në 2005, është bërë një rrugë e gjatë deri tani. Në 2009 u bë kërkesa, ndërkohë u pranua në 2014, ndërkohë që ndoshta 2018 mund të jetë një vit i mirë për Shqipërinë. Pra probabiliteti është shumë i mirë që në 2018 ne mund të çelim negociatat për
për vendin, pra për Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Ndërkohë për Luksemburgu do ta promovoj këtë ide, megjithatë duhet ta dini që nuk varet vetëm nga Brukseli, është çështje edhe politika të brendshme në vendin tuaj. Pra, për të qenë pak më konkret, më lejoni të them që kemi përcaktuar, kemi emëruar Nadia Ensen si ambasadore në Shqipëri, e cila ashtu me neve është një zonë shumë aktive. Edhe si thash, jo vetëm gazetarët, por edhe diplomatët, edhe unë vetë personalisht do të jemi më mirë të informuar gjatë mbasdites kur të vazhdojmë në Shkup me vizitën në Shkup, dhe do të marrë më shumë informacion për sa i përket le të themi vendit tuaj. Atëherë për sa i përket marrëdhënies ndërmjet Luksemburgut dhe Shqipërisë 2010-2016, ne kemi shpenzuar më tepër se sa 7.6 milion për vendin tuaj për t'ju ardhur në ndihmë Shqipërisë, për të ofruar ndihmë teknike për qytetarët shqiptar. Vazhdojmë akoma me bursat dhe mendoj që diçka e tillë është goxha ndihmë nga Luksemburgu, dhe mendoj që ndihma e marrë nga Luksemburgu është respektuar shumë mirë nga vendi juaj, kështu që besoj që tashmë ka ardhur koha që të vazhdojmë dhe të vijojmë më tej me bashkëpunimin politik. Pra, në këtë mars ne nënshkruam marrëveshjen për sigurimet sociale, për mbrojtjen sociale në Luksemburg, dhe mendoj që duhet të jetë e mundur, dhe folëm në fakt edhe për këtë gjë, pra mund të jetë e mundur që të nënshkruan edhe marrëveshja për shmangjen e taksimit të dyfisht. Për shembull, Young Union është një kompani shumë e madhe e Luksemburgut dhe është e përfshirë në projektin e Trans-Adriatic Pipeline, domethënë që është një projekt shumë i madh në disa milion euro, dhe për këtë arsye, për të promovuar marrëdhëniet ekonomike, është e rëndësishme që të vijojmë me këtë marrëveshje. Pra, për sa i përket platformave ndërkombëtare, ne bashkëpunojmë shumë ngushtë në Këshillin e Sigurimit, dhe ne kemi bashkëpunimin dhe japim kontributin tonë edhe për Këshillin e Drejtave të Njerëzit. Juve na keni mbështetur neve, ne ju kemi mbështetur juve për 2003-shin e në vim. Për sa i përket marrëdhënieve ekonomike, mund të bëjmë shumë herë më tepër në të ardhmen. Ambasadori juaj ka krijuar dhomën e tregtisë ndërmjet Luksemburgut dhe Shqipërisë, është një pikë nisje e mirë. Turizmi, atëherë gazetarët më të rëndësishëm të Luksemburgut janë këtu, dhe ata shikojnë vetëm Tiranën gjatë kësaj vizite, por ndoshta nuk e di, ndoshta kur fluturojmë do të mund të shikojnë dhe pjesë të tjera të Shqipërisë. Megjithatë, të gjithë e dinë që ju keni një vend të mrekullueshëm, jeni shumë mikpritës, jeni legjendar për mikpritjen që keni, kështu që pa diskutim që ne duhet bëjmë më tepër për të promovuar Shqipërinë si një destinacion shumë të rëndësishëm turistik. Pika e fundit për migracionin nuk është ndoshta pika më e rëndësishme, por ditë mirë ti e dini pak problemet tona, dhe nuk bëhet fjalë vetëm thjesht për një problem të Luksemburgut, por edhe për një problem, ky është problemi i bashkët, domethënë edhe për vendet e tjera europiane. Në Luksemburg, fluksi i azil kërkuesve është problematik. Siç e kam thënë, ky është problem edhe në vendet tjera të Bashkimit Evropian. Pas liberalizimit të vizave, pra në 2010-ën, e dini që qëllimi kryesor i regjimit pa viza nuk është që të hapen shtetet e Bashkimit Evropian. Sigurisht është qëllimi që të rritet le të them vizitimi i vendasve tuaj, shtetasve tuaj, por nuk është që të promovohen kërkesa për azil të babazuara. E di që ju keni bërë shumë përpjekje, e di që vazhdoni dhe sot e kësaj dite të bëni përpjekje të shumta në këtë drejtim, madje keni marrë dhe vendimin që të dërgoni një avion nga Shqipëria për në Bruksel për të marrë qytetarët tuaj në Bruksel që kishin kërkuar pa drejt azil, dhe ne në Luksemburg, si në vendet tjera, ne kemi pra procedurat për përshpejtimin e kthimit të shtetasve të Ballkanit për ata të cilët kërkojnë azil. Pra në qoftë se ata kanë nevojë për ndihmë, neve sigurisht që zbatojmë të procedurë dhe të gjithë kanë të drejtën të thonë që jam azil kërkues,
Por, procedura nuk mund të marrë vite të tëra, e për këtë arsye na duhet që të reagojmë menjëherë, dhe po ashtu duhet ta bëjmë të gjë në interes familjeve të tyre. E dim po ashtu që jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga vendet tjera të Ballkanit, të miturit dërgohen në vendet e Ballkanit Perëndimor pa prindrit e tyre. E për këtë arsye duhet të përpiqemi të mos e lejojmë më një procedurë të tillë. Pika e fundit fare. Kandidatura për Bashkimin Evropian e përmenda pak më përpara dhe thashë nuk është se i takon vetëm Brukselit, nuk është vendimi i cili takon vetëm Brukselit, është me vendim që ju përket dhe juve. E di që keni bërë përpjekje të jashtëzakonshme me reformën drejtësi, vazhdoni që të punoni për reformën, është shumë mirë që keni gjetur një marrëveshje ndërmjet të gjitha partive politike vitin që shkoi për reformën në drejtësi, që është shumë e rëndësishme, por ndërkohë reformat tjera janë reforma për administratën publike, luftën kundër korrupsionit, mbrojtjen e minorenve. Domethënë këto janë gjërat kryesore, ose si më thënë janë 5 gjërat të shkruara në Biblën e Bashkimit Evropian. Faleminderit për vëmendjen. Përshëndetje, Ergyz Gjençaj nga Vizion Plus. Zoti Bushati, pak më parë ka pasur një qendrim të ministrit të jashtëm serb Ivica Dačić, i cili në komentin e tij për sa i përket votimeve në Katalonjë ka thënë që Katalonja dhe Kosova është një njëjti rast, por se bashkësia ndërkombëtare është treguar e njëanshme, nuk ka pasur një vlerësim të njëjtë për dy rastet. Keni një koment? Faleminderit. Mbase jam dot në lartësinë e kolegut serb Ivica Dačić për të komentuar qëndrimet e bashkësisë ndërkombëtare, por përfitoj nga pyetja juaj për thënë qartë që çdo krahasim mes Kosovës dhe rastit Katalonjës do të ishte i padobishëm, sepse nuk është as pak i bazuar as në të drejtën ndërkombëtare, as në teoritë të drejtën kushtetuese, por as në mënyrën se si janë zhvilluar ngjarjet në të dyja rastet. Nuk kam se çfarë të shtoj asgjë për sa i përket zhvillimeve në Spanjë, nga ato që ka tha kolegu Asselborn, por për sa i përket rasteve, nuk është hera parë dhe besoj se çdo krahasim qoftë me krimen i cili është duar trokitur nga i njëjti person, apo qoftë kësaj radhe me Katalonjën, është i pambështetur, mund të marrë vetëm një rast nga e drejta ndërkombëtare, opinioni apo vendimarrja e gjykatës ndërkombëtare drejtësisë për sa i përket shpalljes së pavarësisë të Kosovës. Besoj se nga pikpamja e së drejtës ndërkombëtare ka mbyllur çdo diskutim të mëtejshëm. Can I just add one sentence? A mund të shtoj vetëm një fjali? Mendoj që çështjet e ndarjes janë shumë të rralla në dekadën e fundit, ose mbase edhe gjatë 2 dekadave të fundit. E dim se çfarë ndodhi për shembull ndërmjet Serbisë dhe Malit të Zi, pati një marrëveshje në 2005 në referendum dhe të dyja palët rënë dakord për ndarjen. Dhe e njëjta gjë edhe për Çekoslovakinë. Kështu që këtë, siç e tha me të drejtë zoti ministër, nuk mund ta krahasoni me ato çfarë ndodhi në Krime ose në Kosovë. Në Kosovë kishte luftë, në Katalonjë nuk ka luftë, dhe mendoj që kjo është dallimi kryesor që duhet mbajt parasysh. Pra, mund të duhet një gjeneratë tërë, ndoshta edhe më shumë në Kosovë apo në Serbi, përpara se sqarojnë gjërat në mentalitet, në mendsinë e njerëzve. Kjo do doj kohë, megjithatë shpresoj që ndjesia e urrëties nuk do të rritet gjithmonë e më tepër në Spanjë, sepse në qoftë se krijohet kjo ndjesia e urrëties, atëherë do të duhen gjenerata të tëra që të pastrohet kjo ndjesi edhe kur të bëhen deklarata të qarta. Edhe se si të sqarohet dhe si të zgjidhet realisht situata pa ndjenja, pa emocione. Pra, mund bëhen negociata jo për statusin e rajonit, por kompetencat e rajonit
dhe për sa i përket edhe kompetencave për të implikuar më tepër në ndarje të cilat mund të jenë të delikate për rajonin. Muaji tetor është muaji ku pritet nisja e procesi vettingut. Sa dhe si do ndikojnë rezultatet e këtij procesi në skenaret e mundshëm të çeljes negociatave? Faleminderit. Shumë shkurt mund të them që përgjigjja vjen vetë tek rekomandimi që ka bërë Komisioni Evropian për fillimin e bisedimit për antarësim në rastin tonë, ku është bërë një lidhje drejt për drejt me zbatimin e ligjit vettingut dhe me rezultatet prekshme në këtë proces. Prandaj, me miratimin e përbërjes të trupave të vettingut, me buxhetin dhe infrastrukturën që është vendosur në dispozicion të institucioneve të vettingut, ne presim një orë më parë rezultatet paraprake nga ky proces që në informacionin që kam do të filloj me nivelet e larta të gjyqësorit dhe të prokurisë në mënyrë që jo vetëm të rifitohet kredibiliteti tek institucionet e shtetit së drejtës, që besoj është një objektiv madhor i yni dhe është i një rëndësie thelbësore edhe për klimën e biznesit, edhe për shëndoshjen e jetës publike në përgjithësi, por njëkohësisht të jepet mundësia Komisionit Evropian për të konfirmuar këtë rekomandim për hapjen e bisedimit për Shqipërinë në mënyrë të plotë dhe më pas vende anëtare, siç e tha edhe Ministri Asselborn, për fillimin e bisedimeve në rastin e Shqipërisë. Dhe 2018 është një skenar krejt objektiv në rast se kjo gjë ndodh sipas këtij kalendari që ne kemi miratuar dhe kemi rënë dakord. Yes, thank you, Diego Velasquez, Luksemburgut. I have a question for Minister Asselborn and a question for the Albanian Foreign Minister. Pyetje për ministrin e Luksemburgut dhe një për ministrin shqiptar. Zoti ministër Asselborn, pse mendoni, domethënë që cilat janë qëllimet kryesore të largimit të shqiptarëve nga vendi? Kolegët tuaj kanë pyetur mua më përpara, kanë kërkuar për sa i përket aspektit ekonomik dhe nuk e di nëse Luksemburgu është i gatshëm të bëjë më shumë për sa i përket frontit ekonomik. Përveç disa fjalëve të mira në Bruksel për zgjerimin, nuk duket sikur ka shumë oreks le themi për zgjerim. Domethënë kjo është pyetja për ju, zoti ministri i Luksemburgut. Për ministrin e Shqipërisë, ju thatë që ulje e numrit të azilkërkuesve është shqetësim për Ballkanin Perëndimor, në veçantë numrin e azilkërkuesve në Luksemburg. Çfarë po bëni ju këtu dhe çfarë planifikoni të bëni më tepër në mënyrë që të ulni numrat e personave të cilët kryesisht për arsye ekonomike kërkojnë azil në vende të tjera të Bashkimit Evropian? Atëherë, për sa i përket investimeve, kjo është një prej arsyeve kryesore pse jam këtu. Pra, ne po punojmë për të pasur marrëveshjen për shmangjen e taksimit dyfisht dhe kjo është një marrëveshje, është një dokument shumë i rëndësishëm. Mendoj që një vend i tillë si Shqipëria, që ka pasur një të shkuar më të vështirë se sa Luksemburgu ose vendet tjera të Bashkimit Evropian pa diskutim, pra janë vendet të cilat dalin nga nata në ditë dhe duhet të përgatiten për ditën. Kështu që mendoj që situata është e qartë, niveli i papunësimit është shumë i lartë në Shqipëri, megjithatë edhe brenda Bashkimit Evropian ne kemi vende ku papunësia është problem shumë i madh. Kështu që për të qenë në gjendje që të shkosh kundër kësaj rrjedhe, ti ke nevojë që të hapësh mundësi investime, ke nevojë që të hapësh perspektiva ekonomike. Dhe për këtë arsye, për të pasur investime dhe dinamika ekonomike, ke nevojë për drejtësi. Dhe drejtësia është në majë të piramidës, pra duhet të kesh drejtësi ku të mund të zgjidhen të gjitha vështirësitë e mundshme të cilat mund të dalin në një vend.
të cilat kanë të bëjnë me sundimin e ligjit. Dhe prandaj jemi këtu, jemi për ta inkurajuar këtë proces. Mendoj që reforma në drejtësi nuk është një reformë e rëndësishme për të bërë antar i Bashkimit Evropian. Domethënë, unë mendoj që keni nevojë për këtë reformë, sepse nëse doni që shkoni në drejtimin e duhur ekonomik, social apo në drejtime të tjera, sipas mendimit tim, keni nevojë për reformën në drejtësi. Pyetja e dytë, Diego. Unë personalisht jam i bindur se në Evropë paqja mund të jetë e qëndrueshme, mund të jetë stabil, vetëm nëse në një ditë do të jemi në gjendje që gjithë Ballkanin Perëndimor të kemi vende antarë të Bashkimit Evropian. Është e qartë. Kjo është detyra jonë, kjo nuk është detyra e rusëve, as e kinezëve, apo persona të tjerë gjetë në botë, nuk është as problemi turqëve apo indianëve. Është absolutisht detyra jonë e Bashkimit Evropian të jemi në gjendje që ta bëjmë këtë gjë. Është e vështirë dhe siç e thash pak më përpara, nuk varet vetëm nga Brukseli, ose nuk varet vetëm nga shtetet anëtare të Ballkanit të Bashkimit Evropian, por në disa vende kemi situatë të vështirë. Kemi zgjidhur problemin me dy vende, domethënë me Kroacinë, me Sloveninë, që kanë qenë pjesë e Jugosllavisë, që janë tashmë, siç e dini, anëtarë të Bashkimit Evropian, por ndërkohë të gjitha vendet e tjera të Jugosllavisë janë në proces, një proces shumë të rëndësishëm, por shumë vështirë, ndërkohë që Shqipëria nuk shikohet nga Brukseli si çështja më e vështirë, si vendi më i vështirë. Unë jam realist kur e them këtë gjë. Ka shpresë, mendoj që e kemi gjetur tashmë do ta gjejmë një zgjidhje me Malin e Zi, janë në rrugën e duhur, mendojnë që për disa vite të gjejmë një zgjidhje me ta, dhe po ashtu shpresoj që iniciativa e Shqipërisë për të pasur një lloj, le të themi, Beneluxi këtu në këtë rajon, është një ide shumë e rëndësishme. Pra duhet që ju këtu të tregoni që destinacioni, që fati i këtij rajoni është fati juaj, domethënë nuk është thjesht fati i Brukselit apo i Bashkimit Evropian, po është fati juaj. Kështu që në përgjigje të pyetjes tuaj, më lejoni të them që unë jam i pranishëm që nga 2004 si ministër, si një ndër ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian, e më duhet të them që nuk mund të mbyllim syt. Domethënë, kemi probleme migracionit, qoftë me Shqipërinë dhe me Ballkanin Perëndimor, kështu që duhet të jemi shumë të qartë në mendjet tona për t'i integruar këto vende, jo vetëm thjesht për të ndihmuar, por për t'i integruar atë në Bashkimin Evropian. I dashur Jean, për fjalët inkurajuese dhe për rikonfirmimin jo thjesht perspektivës europiane, po hapave të ndërmjetëm të cilat e jetësojnë këtë perspektivë, siç janë edhe iniciativat që ju përmendën dhe nevoja për ta përshpejtuar këtë proces, natyrisht bazuar mbi kriteret dhe mbi cilësinë e reformave. Në lidhje me kërkesat për azil në vendet ndryshme të Bashkimit Evropian, më lejoni të ritheksoj shkurtimisht që ky është një fenomen shqetësues, nuk ka prekur vetëm Shqipërinë, por nuk ka asnjë justifikim, pavarësisht se nuk jemi të vetëm. Kemi rritur dhe kemi përforcuar masat në kufi, qoftë për sa i përket identifikimit të shtetasve që u thojnë, ashtu edhe intervistave më të detajuara që potencialisht identifikojnë rastet e abuzimit me lirinë e lëvizjes. Ministri Aselborn e tha shumë qartë, fakti që vendet tona janë pjesë e listës së bardhë apo listës pozitive të Schengenit është një mundësi për të lëvizur lirisht në hapësirën Schengen brenda rregullave të caktuar dhe brenda procedurave të caktuara. Kjo është edhe arsyeja që krahas forcimit të masave dhe kontrollit në kufi, ne kemi bërë dhe do të vazhdojmë të bëjmë edhe një fushat informuese dhe komunikative për gjithë qytetarët shqiptarë në mënyrë që mos të abuzoj askush me lirinë e lëvizjes, sikundër kemi bashkëvepruar dhe do të vazhdojmë bashkëveprojmë me institucionet e pushtetit vendor dhe institucionet tjera të cilat mund t'japin ndihmën e tyre për frenimin e këtij fenomeni. Jemi të vendosur për ta luftuar këtë fenomen, sikundër gëzohemi kur si ministri i jashtëm Gjerman Gabriel, ashtu edhe ministri i jashtëm i Luksemburgut Aselborn,
vendosin gishtin mbi një plag, do ta quaj unë, që ka lidhje me diferencat ende të mëdha që ekzistojnë mes mesatarës vendeve të Bashkimit Evropian dhe mesatarës të vendeve të Ballkanit Perëndimor, dhe ajo konvergjenca ekonomike, sociale apo jashtëqyturi kriteri Maastrichtit për cilin BE-ja flet shpesh, ne duam të punojmë që të jetë i aplikueshëm edhe në këtë territor evropian, në mënyrë që procesi aderimit vendeve tona drejt Bashkimit Evropian të jetë një proces natyral dhe pa drama për BE-n dhe për vetë vendet e rajonit. Faleminderit edhe një herë tjetër për interesin sot. Po, shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak në transmetim të drejt për drejt me të tjera zhvillime që do të keni mundësinë të ndiqni live në News 24, por edhe me zhvillimet kryesore të ditës përmes edicionit të lajmeve. Fillimisht publicitet.